kam drejtë në sarë që vinë Tiranë, sarë që vinë Shqiprinë, dina shumë mirë, sepse garat e para zyrtare edhe kampionatin e parë që në cilin ku marë pjesë për Shqipri, kështu që sarë që kom kohë dhe sarë që mjapet mundësia, vinë Shqipri edhe i vizitoj. Shqipria ka qenë gjithmonë e hapur edhe gjithmonë më kam bështet, se dije që ndoshta në vitin 2008-2009 Kosova nuk ka pas drejt marrë pjesë në kampionate zyrtare, nuk kemi qenë pranuar në Federatën Evropiane, e sidomos në Federatën Botërore, kështu që në kohën kur nuk pas mundësi të marrë pjesë në këto vara zyrtare, Shqipëria mi ka hapë dyrt, edhe lidhja me Shqipërinë gjithmonë është e fortë, edhe për vetë faktin që lojrat olimpike 2012 ku marrë pjesë për Shqipërinë, dëshira ka qenë shumë e madhe që edhe atje të marrë medalje. Mirë për nuk kom pas fat, jo pse nuk kom pas kualitet. Unë jam shumë me fat që e kom trener Driton Kukën. Ka shumë sportista shqiptarë që kanë talent, që kanë vullnet, që janë shumë ambicios. Mirë për kur vjen puna të treneri, po mendoj që ajo është pjesa më e vështirë. Ka shumë tri cilë ju kanë shu andrat për shkakt këti problemi. Treneri është problemi kryesur, sidomos në sportet luftarake. Kështu që unë jam shumë e fat që e kom trener Driton Kukën, ajo është treneri jam qysh prej fëmiris, tash 17 vite është treneri jam, mnje ma mirë se kush do tjetër, edhe bashkë me to e kom fitu qëto titull që një sportist mundet me e fitu. Të e a fillu prej konkurences juniorve, jënë bu kampione dy fisht evropiane, pasaj kampione botërore për junior, për senior, medalje të ardhë, Grand Prix, Grand Slam, kampione e Evropës, jënë bu tri herë, kampione dy fisht botërore, edhe kulmi ka qenë vitin e kalum, lojra olimpike, ku edhe aty ku marë medalje në ardhë. Kështu që nuk ka titull që nuk e kom fitu, edhe sigurisht që pas krejt këtyre fshije treneri jam Driton Kuka, e cili më ka përkrojt gjithmonë. Dije që për mes sportit, për mes gjithë dësonë, kom hap shumë dyrë për Kosovën, kom bo shumë sendë cilat nështëta për mes politikës janë endet pa mundura, është ngrit edhe himni flamuri i Kosovës, është dëgju himni i Kosovës më në mes trusis, në shka që ka përmendoj që për mes politikës kom e qenë e pa mundur, edhe përmendoj që nëse dënë me pas sukses në vazhdimësi, është ma mirë me qenë me kumëtu. Krejt më thonë që ku e merë motivin tash, kur krejt që ka mundur me e fitu një sportist që ki fitu. Realisht mu më pëlqen shumë e qenë e sukseshme, jam shumë e lumtur edhe ndina shumë mirë, me qenë ma e mira. Kështu që në sport janë disa ndjenja cilat i përjetan edhe thjesht ki qef me i përjetu prap. Kështu që kjo është ajo që kam motivën edhe kjo është ajo që kam shtin me punu, ndështë edhe tri herë ma shumë. Realisht unë përpoz që dusë në gojë kur që o tjetër njëtë. Fatë mirësisht e kom përfundu fakultetin edhe tash po shikoj me gjithë një kotë lirë me registru master. Mirë po qatë shumë të merë kohë dhe qatë shumë donë për kushtim që në hundësh me bu kur gjithë tjetër. Është sport i vështirë, mirë po kur në fund shpërblet puna edhe mundi, ndjenjat janë pak rasurë. Më gëzon shumë fakti që medalja olimpike, sidomos të rritë në Kosovë, i kam motivu shumë. Jo vesh të rritë, jo vesh fëmit, për edhe prind, se e kam po që pavarësisht që fëmit i kanë në Kosovë, që për rritë në Kosovë, ata munden me arritë kulmin. Ajo që ka është bërë, i ka të i kalu suazat e niveleve sportive, sepse Kosovës ju ka deshtë imazh pozitiv në botë, e Majlinda është shembulli më i mirë që i kemi tregu botës që ne shqiptarë dimë edhe në kushte të vogla simbolike të ndërtojmë një kampion olimpike. Kjo është, domethënë, mesazhi për gjithë ata që dëshirojnë të punojnë si trajnerët në radhë të parë e mandej edhe garusit që mund të arrijet edhe kulminacioni siç e ka arrit Majlinda.